Kosovës ai takon dhe konstituimit parlamentit, ku dihet pra që ditën e sotme ka qenë dhe mbledhja e parë e kuvendit të ri të Kosovës. Po sot është mbledhja e parë e konstituime e kuvendit të Kosovës, dhe ajo rendi ditës për këtë mbledhje ka qenë te i fjesht, pra ka qenë vetëm mbledhje e vënjës së betimit të deputetëve të kuvendit të Kosovës dhe zgjedhjes së strukturave udhëhecëse të kuvendit, pra kryetarit të kuvendit dhe kryesisë së kuvendit. Dhe i gjerë vendosje, ka vënë në parafet në deputet dhe tjerë, për shkak se ne konsiderojnë që janë simbole kombëtare ato që e kanë sjellur deri këtu Kosovën, dhe me qenë se shumica në Kosovë, shumica dërmuese janë shqiptarë, atëherë institucionet e Kosovës duhet të reflektojnë këtë shumicë dhe këtë bullnet politik të popullit, dhe rrjedhimisht duhet të jenë institucione të karakterit shqiptar. Prandaj devizja e vendosje, me qenë se në programin e vetë ka synimin për bashkimin kombëtar, i qëndron besnike edhe idesë së bashkimit kombëtar, por edhe simbolit kombëtar. Ndërkohë që pastaj është votuar edhe për kryetarin e kuvendit të Kosovës, ku ne kemi votuar kundër Jakub Krasniqit. Pse keni votuar kundër, zot Ymeri? Po? Pse keni votuar kundër Jakub Krasniqit? Kemi votuar kundër Jakub Krasniqit, për shkak se është Jakub Krasniqi ai i cili ishte i pari që filloi procesin e decentralizimit etnik në Kosovë. Pra në vitin 2004, kur ishte ministër i Shërbimit Publikit të Kosovës, së bashku me zyrtarin atëhershëm të UNMIK-ut rusin Peter Ivancov. Dhe ky proces pasaj evoluoi në krijimin dhe sillimin e ndarjes së brendshme të Kosovës në përvija etnike, duke krijuar komuna të reja me shumicë serbe, pestosh, dhe duke zgjeruar njërë prej komunave ekzistuese me futjen e shumë fshatëve me shumicë serbe në kuadrët e asaj komune për ta ndryshuar realitetin demografik të komunës. Pra, përveç kësaj, Jakub Krasniqi pashtu ka qenë edhe kryetar kuvendi pikërisht në kohën kur ky kuvend e kontrabandoi një flamur shkëmtarizues çfarë është ai Kosovës dhe e kontrabandoi pashtu edhe hymnin Batek të Kosovës, i cili nuk e reflekton prapasem strukturën e popullsisë së Kosovës dhe as historinë e Kosovës, që është në rëndësi. Pashtu, Jakub Krasniqi ishte kryetar kuvendi në kohën kur miratoheshin pa kurfar debati dhe pa kurfar demokracie, ligjet e planit e atistarit të cilat e ndojnë Kosovën për së bashkë. Këto e në arsye pëse nuk e votua me Jakub Krasniqin për shkak se çfarë ka bërën të kaluar, mi po kemi edhe arsye për atë se çfarë do bëjë në të ardhme. Shkak se Jakub Krasniqi është deklaruar disa herë që është i gatshëm të përqafoj dhe të planoj negociatat e reja me Serbinë, të cilat vetëm sa do të afellojnë ndarjen e brendshme të Kosovës përmes një statusi të veçantë për pjesën veriore të Kosovës, dhe kështu ta pamundsojnë përfundimisht shtrirjen e suverenitetit të institucionet Kosovës në tërë teritorin e vendit, dhe po ashtu është sekretari kuvendi zotohet se do të vazhdoj ose do të ndihmoj procesin e një privatizimi neoliberal të ndërmarrjes publike të Kosovës, dhe kështu të përfundimisht ta shpërndoj popullin e Kosovës nga çdo pasurie. Edhe në legislaturën e kaluar, Jakub Krasniqi ka qenë më shumë përfaqësues i qeverisë së faqit në kuvend, se sa që ka qenë përfaqësues i kuvendit ka shi qeverisë. Ndërkohë, zot Ymeri, çfarë kontestoni më konkretisht nga simbolet e aktuale të Kosovës dhe pse? Po, ne i kontestojmë sikur flamurin ashtu edhe hymnin e Kosovës, për shkak se këto janë flamuri edhe hymni të cilat janë imponuar popullit të Kosovës dhe nuk e kanë marrë verifikimin nga popullit të Kosovës. Pra konsiderojmë që procedura si dhe tyre simbolet ka qenë absolutisht e pa drejtë jo demokratike, ndërkohë që si që thashe dhe më herët, këto simbolet nuk e reflektojnë asni mënyrë vullnetin politik të shumitës shqiptarës të Kosovës dhe nuk e reflektojnë atë se qëpa karakteri do të duhet a kishtë e shteti i Kosovës. Shak se ne jemi të vedishëm që përpjekja historike e popullit shqiptar të Kosovës për të afituar të pari lirin dhe pastaj për të vazhduar me bashkimin kombëtar të Shqipërisë ka qenë arsyeja të Kosova gjendet sot në këtë situatë, se Kosova e ka një lloj pavarësie se mashtu gjatë tyre viteve të fundit. Dhe jemi të vedishëm po ashtu që rruga e vetme dhe mundësia e vetme për të ecur përpara është që Kosova jetë një vend, një shtet i cili konsiderohet shtet të shqiptarëve dhe vetëm kështu mund të realizojmë aspiratën e kombit shqiptar për të bashkuar në një shtet të vetë. Të flasim edhe pak për zgjedhjen e presidentit. Votat e vetëvendosjes do jenë pro apo kundër Bexhet Pacollit? Po, lëvizja e vetëvendosje do të kundërshtoj kundër Bexhet Pacollit, pra kundërshtojmë kandidimin e Bexhet Pacollit për kryetar Kosovës, për shkak se e konsiderojmë atë të jetë përfaqësues i një koncepti dhe programi politik i cili është në kundërshtim të plotë me atë se për çfarë qëndrojmë ne dhe në kundërshtim të plotë me edhe vullnetin politik, por edhe interesin e qytetarëve të Kosovës.
Bexhet Pasolli tash ka qenë asgjë më shumë me partinë e tij, ka qenë asgjë më shumë se sa një vegël e cila i ka shërbyer PDK për Hashim Thaçi më saktësisht në momentet kur Hashim Thaçi ka pasur nevojë për të qenë. Pra ishte ankërreja ajo që e ndriti mocionin e votimit kundër qeverisë së Kosovës në 2009 vitin 2010, pikërisht atëherë kur Hashim Thaçi e donte që qeveria e tij shërzohej, por nuk prezente vetë të kishte interes që të rrezohej ajo nga kuvendi. Dhe në këtë moment me Zeta Tolli me partinë e tij ja kryen këtë shërbim Hashim Thaçit, dhe tash Hashim Thaçi po ja kthen një shërbim të tillë Bexhet Pasolli duke kandiduar atë për president. Po ashtu është Bexhet Pasolli është personi i cili ka përfituar ndoshta më së shumti nga qeveria e Kosovës përmes tenderëve dhe përmes procesit të privatizimit ku ka marrë pjesë në Kosovë dhe kështu e ka përdorur domethënë edhe pasurinë e tij, por edhe lidhjet e tij politike për të përfituar dhe për të arritur pasurinë e tij. Ne konsiderojmë që Pasolli dhe Thaçi janë një duet politik i cili nuk mund të ndahet, është i pandashëm dhe për shkak të konceptit politik që e përfaqësojnë ata, ne jemi kundër të tyre. Pasolli është pashtu një afatist shqiptar, i cili e ka krijuar pasurinë në mënyrë shumë të dyshimtë dhe veçanërisht lidhja e tij me Rusinë në të kaluarën, por edhe tash e bën atë një njerëz shumë të papërshtatshëm për Kosovën, duke pasur parasysh që Rusia është arsyeja kryesore që ekziston sot shteti serb dhe Rusia është arsyeja kryesore që ja ka mundësuar shtetit serb ta zgjeroj hegemoninë e tij në Ballkan, pra në dëm të kombit shqiptar dhe trojeve shqiptare. Ndërkohë që jemi dhe në këtë logjikë, një pyetje tjetër që kam, cili është komenti juaj në lidhje me bisedimet me Serbinë? Ne jemi kundër këtyre bisedimeve, shkak se i konsiderojmë ato përveç të rrezikshme për të armën e Kosovës, janë bisedime pashtu asimetrike në njërën anë dhe janë bisedime të padrejta për shumë arsye. Këto janë të padrejta për shkak se janë bisedime në mes të Kosovës dhe Shqipërisë dhe Serbisë në falni në kohën kur Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet dhe në kohën kur Serbia madje e mban ende në fuqi kushtetutin e vet ku thuhet në mënyrë eksplicite se Kosova është pjesë e pandashme e integritetit territorial dhe suverenitetit të Serbisë. Pra është pashtu, negociatat janë pashtu të padrejta për shkak se Serbia asnjëherë nuk i kërkoi falje Kosovës për gjithë atë historik të krimeve që ka pasur shteti serb përmbi qytetarët e Kosovës. Prej vitit 1912 lutje, Serbia nuk i shpagoi as dëmet e luftës, por as dëmet e grafitjes së pasurisë Kosovës për gjatë viteve, e veçanërisht gjatë viteve 95 në Bolshevikin në pushtet. Serbia kur nuk i ka kryer trupat e shqiptarëve të vrarë, të cilët ende mbesin diku në përvaleza masive në Serbia nuk dihet gjë për fatin e tyre. Po ashtu Serbia kur nuk i ka kryer as fondin pensional, por as kursimet bankare të cilat i vodhi Milosevic gjatë viteve të 90 nga qytetarët e Kosovës, dhe Serbia vazhdon të mbajë gjallë dhe të financojë struktura paralele të saj në Kosovë, të cilat kanë po ashtu historik këtë krimit ndaj shqiptarëve dhe ndaj shtetit të Kosovës. Po të natyrës se negociatat me Serbinë janë të padrejta, ndërkohë që ato janë asimetrike, për shkak se në një anë Serbia po si shtet paraqitet në këto negociata dhe në negociata nuk do të flitet për Kosovën dhe Serbinë, por do të flitet vetëm për Kosovën, pra për rregullimin territorial dhe institucional të Kosovës, ndërkohë që ndërmjetësuesi, që është Bashkia Ndërkombëtare ose në këtë rast BE-ja, qeveris me Kosovën, pra sundon me Kosovën, por nuk sundon edhe me Serbinë. Në raport me Serbinë është vetëm lehtësos apo në ndërmjetësues i negociatave. Dhe këto janë shumë ato arsye të shumta që ati bëjnë të negociatat të jenë të padrejta, asimetrike, por të rrezikshme për shtetësinë e Kosovës. Okay, zot Vimeri, po ç'duhet bëj Kosova në këtë rast? Cila është alternativa që shtroni juve, meqenëse se jeni kundra bisedimeve? Po Kosova duhet përfundimisht të filloj që ta ndërtoj shtetin sovran. Dhe kjo është parakusht për çfarë do zhvillimi në Kosovë, qoftë ekonomik apo politik. Shteti sovran ndërtohet pikërisht duke i kundërshtuar negociatat me Serbinë, të cilat e kontestojnë vetë shtetësinë e Kosovës. Po ne konsiderojmë që institucionet e Kosovës në vend të saj duhet që të marrin masat që ta sigurojnë dhe garantojnë integritetin territorial të vendit, pra që ta shtrinë funksionimin e tyre në tërë territorin e Kosovës dhe që të fillojnë së menduari për një zhvillim më të hapshëm ekonomik, social dhe politik për brenda Kosovës, dhe ndërkohë natyrisht që qeveria Kosovës të duhet të ishte qeveri e cila bisedon me Tiranën, bisedon me Shqipërinë për të afruar të dy vendet drejt bashkimit kombëtar, e jo që bisedon me Serbinë për të ndarë Kosovën për së bashku.
Ok, o të falenderoj shumë për gjithë komentet që na përcollën në studion e Ora News, pikërisht këtu në Tiranë.